Vizita që pritet të zhvillohet nesër, kur Tiranën zyrtare e viziton kancelare gjermane Angela Merkel, detajet mbi agjendën e takimeve të zonjës Merkel në Tiranë e zbardhë në këto momente kolegu Klevin Muka, të cilin e kam në raportim të drejtë për drejtë. Klevin, pas 6 vitesh pas vizitës së zonjës Merkel në korrik të vitit 2015, ajo rikthehet në Tiranën zyrtare, ka një agjendë paraprake për vizitën e zonjës Merkel dhe takimet që ajo do zhvillojë në Tiranë? Po, Denisa, nga jo që ka kemi mësuar parë prakisht është se kancelare gjermane Merkel do të mbërri nesër në orën 10 në Palatin e Brigadave në Tiranë, ku do të pritet nga kryeministri Rama. Ky është turi i fundit në Ballkanin Perëndimor i kancelares Merkel. Ajo e ka nisur sot këtë tur me vizitën e saj në Beograd, ku po takohet me drejtuesit më të lartë të shtetit serb, por edhe me aktivistë të shoqërisë civile. Ndërkohë, ditën e nesërme në Palatin e Brigadave do të pritet në orën 10 nga kryeministri Rama me ceremoni, e më pas do të ketë takime dy palqe, por edhe takime në grup me gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor. Deri më tani janë konfirmuar vetëm 4 shtete, të cilat do të marrin pjesë në këtë takim, ndërkohë që Bosnia dhe Serbia ende nuk kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre në takimin e nesërm. Në këtë takim do të vijohen diskutimet për procesin e Berlinit, por edhe më tej për tregun rajonal dhe gjithashtu dhe për Open Balkan, një iniciativë e nisur nga kryeministri Rama, presidenti serb Aleksandar Vučić dhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut zoti Zoran Zaev. Ka pasur shumë kontradikta për këtë nismë nga vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, siç është Kosova, por dhe vendet e tjera, edhe pse fillimisht u treguan të gatshme për të bashkëpunuar, janë stepur dhe tashmë kanë ngelur vetëm 3 vende të cilat janë në iniciativën Open Balkan, Denisa. Rreth orës 14, kancelaria Merkel dhe kryeministri Rama do të mbajnë një konferencë të përbashkët në pranë Rinasit në Tirana Business Center. E më pas zonja Merkel do të largohet. Kjo është agjenda paraprake deri ajo çka kemi mësuar deri më tani, Denisa, ndërsa më pas presim dhe agjendën zyrtare. Ndërkohë, Klevin, ti e theksove faktin që është një vizitë që vjen në kuadër të tregut përbashkët rajonal për çështjet e bashkëpunimit rajonal e do të diskutohet vetëm për këtë çështje, përpos faktit që do të ketë më pas një konferencë përbashkët për shtyp dhe sigurisht që zonja Merkel në krahët kryeministrit Rama do t'i përgjigjet edhe pyetjeve në lidhje me të ardhmen e Shqipërisë ndoshta në Bashkimin Evropian apo shumë çështje të tjera. Por bashkëpunimi rajonal mbetet në fokus të kësaj vizite të zonjës Merkel apo jo? Tregu i përbashkët rajonal është në qendër të vëmendjes në takimin e nesërm në vizitën e zonjës Merkel. Më pak ditë më herët, kur u lajmërua vizita e saj zyrtare në Tiranë, zyra e shtypit e kancelares gjermane ka deklaruar se qëllimi kryesor i kësaj vizite është tregu i përbashkët rajonal, por nuk përjashtonte mundësinë e diskutimit të temave të tjera në këtë takim, siç është Open Balkan apo dhe problemet të tjera që shqetësojnë Ballkanin, ndoshta dhe dialogu Kosovë-Serbia, po dhe tema të tjera të rëndësishme në të cilat zonja Merkel është angazhuar gjatë drejtimit të shtetit gjerman, duke iniciuar dhe procesin e Berlinit, pra që ka patur një sër takimesh nga të gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor për të krijuar një bashkëpunim edhe më të gjerë mes këtyre vendeve, për sa kohë nuk janë antarësuar ende në Bashkimin Evropian, Denisa. Dhe Klevin, gaboj nëse them që kjo është vizita e fundit e zonjës Merkel si kancelare gjermane, pra ka zgjedhur pikërisht Tiranën për vizitën e saj të fundit si kancelare, pra si në politik, pra e zonjës Merkel. Zonja Merkel e mbyll punën e saj si kancelare me një ndër investimet e shumta që ka bërë në politikën rajonale për Ballkanin Perëndimor, pra si që thamë dhe më herët, sot ndodhet në Beograd, ku po takon përveç presidentit Aleksandar Vučić dhe zyrtarëve të tjerë të lartë edhe aktivistë të shoqërisë civile, e më pas nesër në Tiranë. Pra një ndër çështje që ajo është investuar, që zonja Merkel është investuar, pra Ballkanin Perëndimor, po e mbyll pikërisht me Ballkanin Perëndimor për të vijuar edhe më tej procesin që ajo iniciou, procesin e Berlinit, por edhe për të rritur bashkëpunimit mes të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ka qenë një ndër mesazhet që zonja Merkel e ka thënë dhe ka investuar gjatë gjithë periudhës së saj si kancelare, e më pas pritet që të vijojë po në të njëjtën frym, pra ky bashkëpunim i cili është përshëndetur nga vendet e Bashkimit Evropian, Denisa.
Falenderoj Klevin, nëse do të kemi të tjera detaje në vijim në lidhje me agjendën e zonjës Merkel për posa atyre që sapo publikuam në këto momente, rilidhemi përsërisht. Kolegu Klevin Muka me këtë zhvillim të ditës.